Shqipëria ka fituar gjyqin arbitrazhit kundër kompanisë turke kur u përmbyllën e kontratës së koncesionit mbi terminalin e kontejnerëve në portin e Durrësit. Kompania turke pretendonte dëmshpërblim në masë 100 milion dollar, por gjykata për zgjidhjen e mosmarrveshjeve të investimeve në Washington e ka rrëzuar duke i dhënë të drejtë qeverisë shqiptare. Sipas vendimit, koncesioni është ndërprerë në respektim të legjislacionit vendas nga gjykatat shqiptare, të cilat konfirmuan të drejtën e Ministrisë së Infrastrukturës se mbyllja e kontratës është bërë në mënyrën e duhur, duke hedhur kështu poshtë pretendimet e Kurum se zgjidhja e kontratës është bërë në mënyrë të njëanshme. Ndër të tjera, gjykata e arbitrazhit ndërkombëtar vendosi që kompania turke Sipal humbëse të paguajë dhe pjesën më të madhe të shpenzimeve kostove të shtetit shqiptar për këtë çështje gjyqësore. Kompania Kurum kishte fituar koncesionin 30 vjeçar për terminalin e kontenerëve në portin e Durrësit në vitin 2011, por më pas në vitin 2016, duke argumentuar se nuk po përmbushte kriteret e rëna dakord, Ministria e Infrastrukturës kërkoi mbylljen e saj. Kjo është çështja e dytë që fitohet brenda pak kohësh nga qeveria pas asaj ndaj Bankers Petroleum prej 236 milion dollar, kosto që kompania naftënzierëse pretendonte ndaj Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë.